edhe në ato ndryshime kushtetuese që ndodhen më pas në kuvend, duket mos ka pasur një shkelje syre nga Basha për të votuar tezën e Nazarkos? Pa diskutim. Pasi këto 3 deputet praktikisht morën pjesë në atë votimin. Se e kam thënë televizor unë këtë. E famshëm të 98 deputetëve që votuan. E kam thënë hapur në televizor këtë hipotezë sot. Në qoftë agjenda e Partisë Demokratike ka qenë që të rrudhë Lëvizjen Socialiste për Integrim, pavarësisht nëse i fiton zgjedhjet apo jo, mund duket një projekt ambicios që i mbetet bilancin e suksesit të ndaje me Partinë Demokratike. Por unë e mendoj që Partia Demokratike, si një forcë e madhe opozitare, target, objektiv final ka të vjen pushtet. Dhe gjykohet bilanci i një forcë të madhe politike nëse arrin leadershipit të çojë në qeverisje apo jo. Unë kështu do të analizoja Partinë Demokratike. Dhe kjo është, dhe besoj edhe logjika ajo, e Berishës në 2009. Dhe ajo çfarë... Pra arrim pushtet pavarësisht në me dhuratë, me shfarë të dojë mjetë. Dhe ajo çfarë mbetit interesante për të analizuar, janë disa pika për mendimin tim. Së pari, çështja Partisë Demokratike është një çështje e brendshme, antarësisë Partisë Demokratike, por duhet diskutuar, apo i takon dhe opinionit publik që të marë vesh dhe të kuptojë se çfarë ndodh brenda Partisë Demokratike. Teorikisht, Partia Demokratike është një formacion politik i cili ka një organizim vullnetar, njerëzish, mbi disa qëllime, por impakti që sjell një formacion politik si PD-ja, si forcë kryesore, është publik. Në këtë kuptim, publiku s'mund të rri indiferent dhe do të shohë se çfarë ka të ndryshme dhe çfarë diference bën ky subjekt politik raport me qeverinë në lidhje me tezat që artikulon. A, është hedhur teza që Partia Socialiste është një parti dhe qeverisje autokrate, në kuptimin që ka një dorë të hekur si Zoti Rama. Po pse Zoti Basha, nga mënyra se si po e drejton Partinë Demokratike, po mos po bën dallim? Së dyti, është akuzuar Partia Socialiste që demokracia e brendshme brenda Partisë Socialiste ka vdekur me kohë, pasi individ caktuar, edhe nëse ngren zërin, o nuk janë lista o vetë përjashtohen. Po pse, brenda Partisë Demokratike çfarë po ndodh? Po bën një diferencë ndryshe në lidhje me mënyrën e organizimit të partisë. Është thënë që tek Partia Socialiste listat përcaktohen vetëm nga Zoti Rama. Dhe për çudi, askush nuk guxon të ngrejë zërin aq i fortë është ndikimi, influenca, sepse të tillë ka sjell ndryshimi i ligjit të 2008-s, ku ne dimë që është një ligj i cili forcon vendimarrjen e liderit të partisë. Po pse tek Zoti Basha ka ndryshuar në një gjë në kuptimin e vendosjes vetës për gjithë shka që ndodhë partinë demokratike? Është thënë që Zoti Rama, si drejton Partinë Socialiste, drejton qeverisën. E vërtet është, sepse ka një korelacion shumë të saktë ndërmjet mënyrës se si qeverisë në parti, e njëta filozofi do të transferohet nesër në qeverisje. Në këtë kuptim për publikun, jo për militantët e Partisë Demokratike, pse ndoshta s'po bën interes kjo çështja e demokracisë brendshme. Por një elektorat zgjënjur, të që mendon me arsye të ftohtë, që ka një lloj informacioni, që ka dalë jashtë dhe ka parë si funksionojnë dhe partisë i motra, s'po shohin diçka tërheqëse ke Partia Demokratike. Së dyti, është i mshohet fakti të aspektit statutor, po është e vërtetë. Po si ore, partitë politike funksionojnë mbi procedura, mbi statute, është e vërtet kjo. Pra në qovë se kryesia, antarësia, përcakton një datë, një kalendar, një procedurë, si zgjidhet kryetari, ajo është legjitime, sepse të ke fundit, është pjesë e statutit partisë ku gjithë majoranca ka rënë dakord të votoj. Por, ne dim kraun tjetër që shpesh regjimet autoritare janë të tila me ligje demokratike, jo në kuptimin se ligjës është demokratikë. Por struktura që administron ligjin është e kapur. Dhe po të shikosh, gjithë strukturët e Partisë Demokratike, edhe Partisë Socialiste apo çdo parti tjetër, falë ligjit 2008-s, është një parti, një strukturë me veten e kryetarit. Ai ka në dorë të vënë listë, të mos vënë listë, të vënë antar, të mos vënë antar, të vënë antar këshilli kombëtar, të mos vënë antar këshilli kombëtar. Kjo është veto e kryetarit. Dhe ne gjithë e dimë se si funksionojnë demokracitë e brendshme. Qofse do ishim në një vend, Danimark, Britani, Belgjik, që dimë që ka një demokraci të brendshme partive politike, patjetër ne do t'i besonim datës që është vendosur 13 qershori. Por ne dimë se si funksionon
Dhe duke qenë se si funksionon Partia së Brendshme, aty ketë rregulluar një ligj autokrat me një formë demokratike të procedurës, por ligji vetvete nga mënyra si administrohen strukturat është prodhon vetëm autokraci, nuk prodhon demokraci. Që do thotë, çdo kandidat sa të duash ti. Aty shumica është e kontrolluar nga lideri i partisë dhe prandaj është precedenti në Partinë Simotra. Nuk dim ne në një precedent që kryetari i partisë humbet dhe thotë un do ri kandidoj për dhe nëse vendosin strukturat të votojnë mirë, nëse nuk më vendosin un nuk votoj. Në këtë gjë nuk e bën vendi me demokracinë të konsoliduar partinë brenda, jo më në Shqipëri. Pse s'bëhet? Sepse dashje pa dashje kryetari ka dorë, ka fuqi, ka influencë, ka network, ka klienteli, ka shijet e veta tek fundit. Dhe aty është një numër deputetësh që janë aty fal bashës. Aty janë një numër caktuar antarësi e partisë që janë aty fal shijet e bashës. Po ka qenë kryetar bashkisë. Aty janë aty janë sa njerëz të cilët e mbështesin bashkë fal dhe perspektivës që shohim në Partinë Demokratike fal bashës. Dhe në këtë kuptim çfarë gare ka aty? Të gjitha këto gjykoj unë nuk çojnë ujë në atë çfarë pret jo antarësia e Partisë Demokratike ngushtë, as militantët e Partisë Demokratike ngushtë, sepse s'do t'i paraqejnë, ndoshta ka dhe mendime ndryshe, por opinioni publik për mua rrit shkallën e zhgënjimit ndaj kësaj force politike, e cila në thelb për mua nuk bën diferencën, nuk bën ndryshimin, nuk sjell shpresë dhe nuk bashkon asgjë. Pasare?